pret më të bëhet presidente kur qosh se Agim Veliu shpoll gjendje të jashtëzakonshme, e shpoll e shpoll, po tani se shpoll. Po, presidenti nuk e vet kryeministrin. Ja, koordinohet. Koordinohet. Po, koordinimi pak, veç pak, lutem, veç pak. Ku ka president në është tjetër, e me thirr me vet nuk e vet. Që i vjen një email prej një presidenti dhe hallakotet. Dhezet, thotë po shkojnë atje as O Xhavit, ter informativ. Nuk i subordinohet presidentja kryeministrit në sistem. Se s'kemi ditë, o zoti Matoshi, nuk kemi ditë dhe e kemi po aty zonë e presidentit. Pas ata s'kan ditë. Më fal po, unë një president i cili nuk di kurgjo. Jo, presidenti e ka ditë ku po shkon, e çka po bën. U dosht me... Po si ka kallëzu? A ka bërë mirë apo s'ka bërë mirë? Po normal nuk i subordinohet me kryeministrit, presidenti. Duhet mu koordinu e A me mend ti që zoti Kurti kishte të mos shkaj, jo, jo. Me kon mu koordinu be, me njërin që o një jetë nuk e ka më jungua, shka i ka falë një be. Kush ashtu kush? Albini more. Neve? Po nuk konë edhe vjetë, ju kom thonë edhe si vjetë, një jetë më i dhonë institucione se ka. Pa kjo është mendim yti i ngurt i cili realisht nuk Që një vjetë të kushtuar po ju qonë zgjedhje po ju s'dini me vlerësu pse jo, po, po, aty. Hajde thune pse. Se po bllokojnë tjerë, po E pa vërtet zoti Drenori, e pa vërtet. Fitu 51 Shiko, nëse tash të lutem. Dhe tjera subjekte politike nëse po don, nëse po don me marr, ai aleancë lëshon kuvend. Drenori, nëse do me marr, shko me librezën o vlla. Una? Shko dhe me librezën ma mirë. Se pse do të hysh në personale kështu, o po nuk është opozita. Këto generalizimet nuk i ndihmojnë debatit. Po njëjtë ke sa personale kjo. Jo, është merre librezën, se ju s'po dini se ju po akuzon opozitën. Kjo është luftë klasike, speciale Albin Kurtit me fajsu opozitën. Po si tregon pse s'ka faj opozita? Ose a ka pas drejt opozita fajtore që dy herë që s'bon qeveri ky. Unë nuk mund të mendoj, sikur me mendu vendosa këndej ose këndej. Po vendosu. Por jam këtu. Zoti Matoshi, e mon men çka ke thonë për bllokadën që s'i ka dhënë institucionet 2025-ës. Për? Për kush për punën e Restatit 28 dhjetorit. Ti ke thonë bjen 7 8 10, sepse theshe fajtor është vetëvendosja. Po unë e kum vlerësu, po populli i Kosovës nuk vlerëson si unë, po se s'e ka kapacitetin ta më Po që ta njëjtë janë? Që ta njëjtë janë me donë me votu? Pa, populli s'është analist, o Drenor, unë e jam. Po pikrisht. Unë jam shkrimtar, unë e shkruj libra, Drenor, nuk jam asi baushtell. Na, po munomi me dhonë analiza me qytetarë që i ki. Nuk punojnë baushtell unë, o Drenor. A do mo krejt qytetarët e Kosovës janë baushtelca? Kryesisht. Bravo. Kryesisht. A mundesh me dhona analizë për çata jo për një Kryesisht. të vendeve skandinave. Pse çka punojnë avokata, doktora? Jo, jo, po na jemi me bë analiza. Gishta do ti një sot në Zvicër, jo, Gjermani sa intelektuali ki. Jo me fituru. Se po mos bëni ai studio vije dhe me 10% e huqi. Ani bre. Që e huqi të po ani më. Se bi bie që realisht jemi Po ne s'luj lloto, o shok. Hmm? U s'luj lloto.